Jemi rikthyer Artur Bibe, ne kam në këtë çaste në një lidhje direkte. Bibe, të përshëndes, ndodhesh në një zonë relativisht të vështirë, të kam ndjekur edhe mëngjesin e sotme në lidhje të tjera direkte që ke pasur dhe dëgjoheshin shpeshherë dhe shpërthime. Më thuaj si është tani situata? Vazhdon të jetë e njëjtë, Cindorela, jemi në fshatin Jarun dhe Marul El Ras. Janë dy fshata, në të djathtin tim është fshati Jarun, rreth 500 metra që kthej. Duket tani sapo kanë ikur, kanë pushuar të shtënat, kanë më pak se 2-3 minuta, ndërsa në zonën tjetër në Marun El Ras andaj vazhdon akoma të qellohet. Vazhdojnë të shtënat, tani duket se po luftohet trup për trup sepse po luftoj trup në trup sepse janë të shtëna të arme automatike dhe spostojnë me sa po kuptojmë ne nga pozicionit që gjendemi këtu. Jemi rreth 500 metra nga via e frontit në njërin krah dhe 3 km në anën tjetër, pra po dëgjojmë të shtëna që spostojnë gradualisht banes për banes. Her pasere dëgjojmë që të rikjen brapsh forcat e Izraelit dhe her pasere i shikojmë që shtujen para. Në kohën që ato të rikjen brapsh, dëgjojmë të shtëna topash dhe me njerë zona në të cilën ka qenë problemi ose ka qenë për balë me disë dy forcave ushtarake, me një e përfshirë nga zjarit dhe nga shpërtimet. Duket se IDF-i është shumë i vendosur të vazhdoj ofensivën e vetë në teritorin e Libanit, pak me erë pam tanket Merkaba, të cilat po hynin në zonën e Libanit dhe po menin pjesën luftime, ndoshta për herë të parë mundëm të sigurojmë këto pamje që të duket ushtria izraelite, se deri tani ushtria ka qenë e fshehur dhe ka punuar kryesisht me forca speciale ose me bombardime nga jashtë territorit. Tani më duket qartë, ushtria izraelite është brenda territorit me tanket dhe këtë mund ta vërtetojnë me pamjet tona. Ndërkohë vazhdojnë luftimet. Janë luftime, po thua, ushtarake trup me trup dhe jo më me goditje të largëta apo jo? Jo, janë trup me trup, janë dëgjojnë të shtënat banes për banes. Domethënë ne i shikojmë pak a shumë, nuk mund të filmohet sepse është pak e vështirë filmimi. Jo, është me rrezik të afrohesh në atë zonë. Por kjo ideja se jo, aty nuk mund të kalojmë dot të vijnë në kufirit, ne kanë ndaluar rrethësisht futjen në territorin e kufirit, sepse mund të kalojmë, por nuk mund të kthehemi. Këtë na ka thënë IDF-i, kudo janë snajperat të ushtrisë së Izraelit këtu në zonë, të cilët me shumë kortezim na kanë lejuar mbasi ne kemi insistuar të jemi këtu, por na kanë thënë bëni kujdes sepse edhe përballë ka snajpera dhe qellojnë. Dhe fakti është që të shtënat janë shumë afër dhe vazhdojnë të qellojnë të dy palët. Bravo, dëgjoj. Vazhdojnë të qëllojnë dhe të përballen rrepësisht të dy palët. Artur, kujdesu për veten, edhe se... Flasim për luftë. Po, e dëgjoj gjatë gjithë kohës. Kujdesu për veten edhe do dëgjojemi në dhim. Nëse ke diçka për të shtuar, apo të përshëndes? Mirëpashë. Okej. Jo, po thoja është që vazhdojnë luftimet dhe duket që ushtria izraelite tani më në disa pozicione ka ecur vetëm pak deri në disa 200-300 metra, siç ndodhemi këtu ose në zonën e Metulës, kurse në kap territore të tjera të cilat ushtria izraelite ka ecur deri në 3 kilometra. Gjithsesi duket që betejë do të jetë ashpër, pasi edhe Hezbollahu është shumë i vendosur për të mbajtur pozicionet e veta dhe duket se ka qenë i përgatitur për këtë ditë dhe për këtë lloj luftimi. Kështu që pritet të zgjasen luftime për shumë ditë. Nëse nuk do të ketë do një zhvillim politik, ndryshe do të ketë luftime, trup më trup dhe shpi më shpi. Bibe, shumë faleminderit, të përshëndes, edhe komplimenta për punën fantastike, në fakt, ditë pas dite, në një zonë shumë të vështirë. Mirë, dua të përshëndes Jeta Ganin, e cila jeton prej thuajse 30 vitesh në Izrael, po ashtu kam në një lidhje direkte, Olsi Jazexhiu, faleminderit shumë Olsi, edhe ty për kohën, edhe zonjës Jeta. Po e nis fillimisht me zonjën Jeta, meqense ndodhet në Izrael, më pas po vite këtij Olsi. Jeta, si është situata, sa të rrezikuar ndiheni nga Irani? Situata vazhdon të jetë e vështirë, por natyrisht ne vazhdojmë të jetojmë me frikë. Por në këto momenti nuk kemi asë një informacion që mund të kemi do një stull nga Irani. Në këto moment në Izrael në reziku me i madhësh në veri, ashtu si që e tha për para gazetari juaj. Ne dhe ne shikojmë gjithë ko online dhe atje vërtet është një situatë shumë e vështirë sot në luftim që bëhet në këmësori. Por sot gjithashtu edhe në Aza ka pasur luftim, janë vrarë dy krerët kryesor të Sinuarit, si mbrojtjet dhe sigurimit. Për neve, do me thënë, për sëri për Izraelin është në sukses i madh. Vazhdojnë situatat e të vëshim, brëmë në darë ka pasur vërtet të dranerës që janë hedhur nga Tejmani në 12 natës, por kanë rënë tokë të hapur,
Dua të them që situata është shumë e ndezur, shumë e stresuar. Ku po gabon Irani sipas jush? Pardon? Cila është pika ku po gabon dhe nxitohet Irani me këto sulme ndaj Izraelit sipas jush? Irani nuk është që sulmi i Iranit ishte fillimi i luftës së Iranit. Irani ka 20 vjet që punon për këtë luftë, për të shfarosur Izraelin, për të zhdukur nga arta Izraelin. Të gjithë luftrat që bëhen në Liban dhe në Gaza është luftë e Iranit, është shkoka e Iranit, i cili i ka organizuar të dy vendet për të luftuar Izraelin. Por Irani ishte era e parë, nga që të dyja anët janë dobësuar, kështu që Irani mori forcën e tia dhe nuk ishte mundësi tjetër, sulmoi Izraelin, që vërtet ishte sulmi i parë për Izraelin dhe shumë i vështirë dhe shumë i frikshëm, diçka që ne nuk e kishim kaluar. Dhe them falë Zotit që ne vërtet e kaluam mirë dhe pa vrasje dhe pa dëmtime të mëdhaja në Izrael. Olsi, si të duket e gjithë situata në sajtë edhe historikut që përmëndi zonja jeta më herët, po edhe gabimit ose jo që janë duke bërë dy vëndet si pas teje? Doj që gabimit në këtë rast nuk është në anën e Iranit, por është në anën e Izraelit. Izraeli me qeverin ekstremiste që ka sot me Benjamin Netanyahu ka shkatruar të gjitha shanset e paqes. Duhet kujtojmë këtu marrëveshjen e Oslos, akordet e Camp Davidit, që shteti Izraelit nënshkroi me palestinezët pas luftës fundit të madhe arabo-izraelite të Jom Kipurit të 1973. Problemi është që në Izrael, me vrasjen e kryeministit Yitzhak Rabin, me ardhjen e ekstremistit Benjamin Netanyahu, janë prishur të gjitha marrëveshjet që më herët Izraeli bëri me vendet arabe, duke i trajtuar palestinezët si sklevër, duke i mbajtur ata në një sistem apartheidal, duke mos i dhënë atyre të drejtën e votës, duke i mbajtur ata në bregun perëndimor dhe në Ribin e Gazës, dhe duke i kërcënuar palestinezët gjithkohon me armë dhe me vrasje, do vinte edhe ky vit. Dhe duhet kujtojmë diçka që nuk është Irani problemi. Problemi ka nisur zaten që në luftën e parë botërore, kur britanikët i mundën osmanët dhe e kthyen Palestinën në një rezervat për kolonë qifut. Dhe këta kolonë qifut që mblodhën nga gjithë bota, të vinë në tokat e arabëve autokton janë problemi. Dhe jo vetëm kjo, por me marrjen e pushtetit në Izrael nga Benjamin Netanyahu, me ndryshimin e ligjeve në Izrael, me deklarimin nga Netanyahu që Izraeli do të jetë vetëm shtet që fuq, çfarë ndodhi është që Izraeli u thyen në një vend apartheidal. Dhe nëse do shohim se çfarë ndodh në këto momente, Izraeli është në luftë me 5 vende. Domethënë, gjithë vendet fqinje të Izraelit e urejnë Izraelin, dhe që Izraeli është bënd që i urejnë Arabët dhe muslimanët, dhe nuk do pashe. Kemi Jordanin, e cila është një nga vëndet e pare që ka nënshkruar pashe me Izraelin, e cila është e shqetsuar, e që pushtetarët Izraelite kanë shprehur hapur, ata duan të dëbojnë 35 milion palestinez nga teritoret palestineze, dhe ti vjedhin dhe grabisin të teritore kundër ligjit ndërkombëtar dhe rezolutave të OKB-s, dhe për të shtrirë edhe më tej grabitjen shtetërore që Izraeli bën. Dhe në anën tjetër, Izraeli në këto momente është duke bombarduar Sirin, Libanin, Jemenin, Irakun dhe kuptohet edhe Iranin. Dhe çfarë po ndodh faktikisht është se Irani është vendi i vetëm që mafia izraelite e amerikanët gjithashtu nuk kanë arritur të shkatrojnë që prej rënjes së Bashkimit Sovjetik. Dakor. Jeta, okay, do të thojë diçka se pashë? Patjetër, patjetër. Desha vetëm t'i kujtoja fordhënësit përpara që ka disa gabime themun nga naime në shprehjet e tjera, sepse unë jetoj këtu 33 vjetë dhe kam kaluar shumë luftra, vetëm desha t'i kujtoja diçka që çdo luftë ka ardhur nga ana
nga ana e Libanit dhe nga ana e Hamasit. Izraeli asnjë nuk ka luftuar, asnjë nuk ka filluar luftën, por Izraeli ka të drejtën e tia të ruaj të drejtat e popullit të tia, ka të drejtë të ruaj shtetin e tia. Desha të të bëja një pyetje, në qoftë se juve dini çfarë ka ndodhur këtu në 7 tetor në Izrael, në qoftë se juve dini për 20 vjet që Izraeli lëroi një pjesë të tokave të palestinezve, në qoftë se juve dini që Izraeli gjatë gjithë tyre viteve, 20 vite, endimon azën, si në ushqime, si me nga ana financiare, si me punë, nga të gjitha anët. Ne jetojmë me arabët. Në qoftë se juve thoni që Izraeli uren arabët e keni shumë gabim, sepse unë mund të t'jap një shembull konkret që në shtëpin time, në të gjithë zonën time, unë shpin time, ja kësha donë qesit një arabi, i cili më mbante dhe më regulonte të gjithë shpin. Do me thërë me një besim të plot, atëre për çfarë urejtje fleti që kemi ne për arabët, të t'jap dhe një shembull tjetër. Unë kam bërë masterin në Izrael, dhe ku kam shkuar të them të drejtën në klasë, që kam parë të gjitha gratë arabe të veshura, kam thënë me veten time, nuk e dija, unë nuk e dija këtë gjë, kam thënë si do mësoj unë me arabët, unë jam Izrael, se duhet mësoj me arabët. Edhe dua të them që çdo të drejtë, ashtu siç e kam unë, e kanë edhe arabët. Por ndryshimi është sepse në këto vende letët që merren, të gjitha ndihmat që merren nga të gjitha bota shfrytëzohen për të bler armë, për të bërë tunele, për të ardhur deri brenda Izraelit, të cilët edhe shtëpiat e tyre i kanë kthyer në baza lufte, në baza armësh për të luftuar Izraelin. Atëre, pyetja është, për çfarë urrejtje flet Izraeli në qoftë se sulmohet gjithkohon? Duhet të rinë në qetësi, duhet të presi derisa të na vrasin, ne bëjmë një jetë shumë të vështirë, në qoftë se juve shikoni nga larg, nuk di se çfarë shikoni, duhet të them që ne kemi një vit të tërë që jemi në luftë. Nuk bëhet fjala që ra Iran. Irani ne kemi një vit që na lufton me të gjitha mënyrat e tia. Edhe në shtetet që përmende, është Irani, nuk është Siria, nuk është Libani, nuk është, është Irani që ka vënë bazat e tia në të gjithë territorin rreth Izraelit. Atëherë, çfarë duhet bëjë Izraeli? Duhet rrimë me duar kryq. Izraeli në çdo luftë ka bërë biseda diplomatike. Është i pari që ka ndaluar luftën, por është në luftë ka diçka. Në qoftë se fillove, duhet të shkosh deri në fund. Juve që e filluat luftën, mundohuni të mateni me Izraelin dhe mundohuni, juve keni qëllimet e juaja. Ta përballoni pastaj deri në fund, thoni ju, zonja Jeta. Dhe po, dhe Izraeli ka qëllimet e tij që duhet të ruajë shtetin e tij, sepse siç e that ka edhe shtete të tjera jashtë Libanonit. Domethënë Libani dhe Gaza nuk janë ata që luftojnë, është Irani që e bën të gjithë luftën. Prandaj desha diçka që janë disa informacione që vërtet njerëzit nuk e di se ku lexojnë, por ne që jetojmë dhe unë që i kam jetuar shumë luftra. Ishe nga prana atje dhe shë situatën. Dua të them që ne i mbështesim çdo gjë në Izrael është e ndërtuar, ne pun jetojmë së bashku me arabët. Ne jetojmë së bashku në çdo gjë, por ama në qoftë në Gaza çdo lekë që merret hidhet në luftë dhe nuk përdoret për kulturën e popullit të tij, për të ruajtur popullin e tij. Ai, domethënë, të dy shtetet filluan një luftë pa menduar se ku do të shkojë populli i tij. Izraeli fillon mbron popullin, pastaj fillon luftën. Kjo ndryshimi ndërmjet gjitha shteteve ku ndodhet sot Izraeli që janë më shumë të gjithë janë armiq se sa miq. Atëherë si mund të matet Izraeli? Si mund të ruajë? Jeta, a janë duke u marë masa shtesë këto ditë të fundit atje? Mund të më përshkruash pak, ndoshta se çfarë thuhet, qoftë nga mediat, qoftë nga komunikimet e institucioneve që ju bëhen, qoftë nga ajo që shihni në rrugët e qyteteve? A mund të përgjigjem pak? Pastaj Jeta do më përgjigjesh për këtë që të pyeta, okej. Jeta, e para, unë kam qenë në Izrael dhe në Palestinë, kam qenë në Jeruzalem, në Tel Aviv, por kam qenë edhe në Ramallah, në Jeriko, në Hebron. Dhe unë e di se çfarë ndodhi në vendin tuaj. Kur kam qenë aty në 2018 dhe kur kam kaluar nga Jeruzalemi për në Kalandia, unë e kam parë trajtimin shnjerëzor që ushtarët adoleshent Izraelit i bëjnë palestinezve. Janë futur edhe unë në për dyert e hekurta, kam kaluar muret që ekzistojnë dhe kam parë se si vriten njerëz në territoret arabe. Por
juve, unë besoj se ju si shtetasë izraelite, ju nuk shkoni, nga që unë e pashku isha në Izrael dhe kam folje dhe me shumë izraelit në të kohë, dhe më tregonin që në vëndin tuaj ka një qënësur të papar, ju nuk dini se që ndodhë për te i Kalandijas. Kalandija, për shikuesit që nashohin edhe, është si me thënë freskull në Tiran, tërsa Jeruzalemi është si me qënë Tirana. Shkonë në zonën e freskut, dhe kër shkonë në zonën e freskut, që mure masive nga 5 metra, ku aty janë deportuar arabët. Izraeli zonë u kryua si një shtetë genocidal që në 1917, kur Britanikët mundën Osmanën. Krimi Izraelit në 1928, nisi me atë që njëhet Nakba. Grupet terroriste të Irgunit dhe të Levit masakruan dhe dëbuan populatën myslimane dhe të krishterë arabe, ashtu si kur pandat e Napoleon Zervës të buon qamët nga qamëria. Geografia Izraelit është pak e shumë si kur geografia e Shqipërisë. Është si kur të kishin ardhur kolonët Izraelit në Shqipëri dhe të merrnin shqiptarëve me dhunë qytetet bregdetare të tyre, që nga Shkodra dhe deri në Korçë, dhe si kur të gjithë panorët autokton të Shqipërisë të dëboheshin nga mali i Dajtit deri në malet e Tiprës dhe nga rripi i tokës ndërmjet Durrësit dhe Kavajës, zona që ne njohim si plazhi në Tiranë, që të kthehej në rripin e Gazës. Duke i dëbuar panorët autokton nga vendet e tyre, duke i mbajtur këta njerëz në burg, se unë kam qenë në Bregun Perëndimor. Bregu Perëndimor është burg. Është burg ku ushtarët izraelit mbajnë të rrethuar çdo qytet. Kur kam shkuar për shembull në qytetin e Xherikos, është sikur të hysh në qytetin e Kavajës. Dhe sikur qyteti Kavajës në Shqipëri të rrethojë me tela me gjëm, dhe ushtarë izraelit me mitraloza në duar të mbanin popullatën aty brenda si sklever. Dhe këta njerëz, unë kam bërë edhe një libër në vitin 2018, që quhet Izraeli dhe Palestina, ku tregoj këtë realitet të tmerrshëm. Bën një pasqyrim të kësaj që ti mendon. Në fakt, po, nuk është e domosdoshme që zonja Jeta të mendojë njësoj si ju, po. Jo, zonja Jeta mund të mendojë ndryshe, jo, vetëm ta mbaroj Jeta. Unë do të jap një shumë të shkurtë. Jeta, ka shumë njerëz të ndershëm në Izrael si puna juaj, që e para nuk din se çfarë ndodh. E dyta, nuk më duket zonja Jeta ndonjë nga ato të paditurat që nuk e di Olsi, po vetëm ta. Jo, dëgjoj, zonja Jeta, si shtetasë izraelite, nuk guxon që të hyjë në Gaza apo në Bregun Perëndimor. Ja që shteti i saj nuk e lën. Jeta, në fakt Jeta ti nuk e qenë në Çeriko. Nuk e qenë. Do të bëj një ftesë të vish në Izrael, do të shoqëroj. Se çfarë është, jo, ato që keni parë ju nuk është një realitet, sepse unë mund të them edhe diçka tjetër në ato zona të pushtuara kur ju keni hyrë, është e vërtet që ka ushtar dhe unë mund të them sepse në qoftë në Jafo, një sekond, në Jafo, pardije, u vran 7 veta. Ishte një mama me bebin, okay, kështë të varur, edhe vajzë 30 vjeqe, doli terroristi. Nga ishte terroristi të pyesun ty? Nga ishte? Mu përgjigj të lutem. Sepse, zonja Jeta, keni pak ushtria izraelite ka vrar 41.000 gra edhe fëmijë. Ata njerëz janë në Bugje, na vrasin në rrugë, na therrin në shtëpi, në krevate, ata njerëz të cilët janë nëpër Bugje. Ata njerëz që flisni për zonat që keni qenë janë zonat të cilët mbahen nga Izraeli dhe natën marrin makinat dhe na vrasin me armë në rrugë. Prandaj Izraeli është atje, dhe në qovë se juve shikoni edhe shpijat e tyre që hidhen e në ato zona, janë pikërisht dy terorista që kanë ardhur në Jafo, të cilët vran 7 veta të papajshëm në mes të Tel Avivit, në mes të Drekës, pa asnjë arsye, pa tjetër që shpijat e tyre do të hidhen në erë. Edhe unë jam shumë dakord me këtë, sepse ne vuajmë shumë, juve nuk keni të vish në një shtet, ashtu si që thoni juve që ke pas, edhe unë kur vinë në Shqipëri, më knaqet syri, se më uaf sa e bukur është bërë Shqipëria, është një kënajsi e madhe, por ama, po të jetosh në një vënd, ta tjetër që ti do mëso shumë më shumë gjëra se sa ke parë si turist, edhe unë të them që atë që keni parë ju nuk është e vërtet, unë të bëj një ftesë nga ana ime, të vish, e të tregoj se çfarë do të shkosh Olsi, do i përgjigjesh pozitivisht ftesës. Po, patjetër, do të ta ndërtoj. Me inshallah, nëse Jeta vjen me mua në Bregun Perëndimor dhe në Gaza. Nga ata njerëz
çfarë është bërë në Izrael ta shikosh me sytë juaja, ta shikoni tamam, sepse Izraeli nuk ka hyrë në asnjë shtëpi. Ke dëgjuar ndonjëherë që izraelitë është futur në një shtëpi ka thërrur bebe? Dakor, se e kaluam pak limitin e kohës. E kaluam pak. Prandaj them që ajo që thoni juve, unë ju kuptoj, sepse ju keni vetëm, kanë shumë njerëz. Por ama, në qoftë se nuk jeton në një shtet, me një vizitë që mund të shikosh muret, me një vizitë që mund të shikosh ushtarët, unë e di dhe ku më vinë shoqet e mia, thonë, se na kontrolluan, se na bëjnë. Kështu është Izraeli. Izraeli e ka sigurimin në rast të parë për të ruajtur popullin e tij, sepse unë të them, unë jam në rrezik, unë të dal për jashtë tash, të shkoj në një stacion benzine, unë po dalin dikush që jeton me mua, që ha bukën time. Zonja Gani, bashkë me mua, unë isha duhet të jesh shumë i sqaruar për këtë. Isha jo më larg se këtë verë në Izrael dhe dua të them vetëm kaq, pavarësisht të gjithë konfliktit politik, se nuk dua të hyj kësaj çështje, e respektoj shumë atë fjongën e verdhë që keni vendosur. Edhe të përshëndes dhe uroj të jeni mirë me shëndet. Olsi, ishte kënaqësi, do dëgjohemi përsëri. Përshëndes. Faleminderit shumë. Mirë, do ndalemi shumë shkurt në një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri bashkë për të ndalur e për të folur për sondazhet. Sondazhe që duket se edhe një herë tjetër ngren pikpyetje të mëdha sa i takon garës presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas pak.